Spesso c'hai io blusa, ma si è il mio mestiere in servizio, buonanotte. Ordi c'è, vabbè. Bacca, falimderi di ieri, c'è vieni. Kjo bluza është e Kedi Bares, është bluza e spanjolit, që sezonin e vjetëm Kedi Bare duhet i një sezon të plotë, të shkëlqyer, E vërtet. dhe në mënyrë të pa drejtë, të madhe, nuk u thirë në Europian. Si a i, si Mirë të Ozuni, ashtu dhe Cikaleshi. Dhe sot, Kedi Bare, që është me Real Saragozën, po bën shumë, shumë mirë, dhe është e çuditshme që ai përsëri nuk thirret në kontare. Vazdojmë. E vërtet, kjo shpresojmë që në këto ndeshje të pakën të detorit të ketë një ftesë nga Silvinho, pse jo. Mirë, do të E kalojmë tash meriton plotësisht, po.